Pavarësisht se në burg për shkak të videoskandalit seksual, ish-kryetari i bashkisë Kuksit, Safet Gjici, vazhdon të përfitojë para publike përmes tenderave. Pas miliardave të përfituara veçanërisht në procesin e rindërtimit nga Tërmeti, ku është një ndër përfituesit kryesor, nëpërmjet shoqërisë Kevin Construction SHPK, ai vazhdon të përfitojë edhe nga shoqëritë Eurogjici Security SHPK dhe Toni Security SHPK në tenderat për shërbim ruajtje dhe siguri fizike, të cilat aktualisht janë në pronësi të Lavdrim Gjicit, vëllait të tij, pas durimit nga ana e Safet Gjicit në vitin 2014, kohë në të cilën do të angazhohej politikisht. Shoqëria Eurogjici Security SHPK është themeluar dhe drejtuar si ortak i vetëm nga Safet Gjici nga viti 2003 deri në vitin 2014, vit kur i dhuron kuotat vëllait të tij Lavdrimit, pasi filloi të përfshihej politikisht, por de facto dihet botërisht që ai është pronari real i shoqërisë dhe personi fal influencës së të cilit përfitohen tenderat nga ndërtimi tek shërbimi ruajtjes dhe sigurisë fizike. Pavarësisht se këtë shoqëri e dhuroi tek vëllai, bazuar në dokumentat e deklaruara nga vetë shoqëria në qendrën kombëtare të biznesit, Safet Gjici asnjëherë nuk është tërhequr nga pozicioni drejtuesi teknik të shoqërisë për kategorinë A dhe B, të aktivitetit për ruajtjen dhe sigurimin fizik të objekteve publike dhe private, dhe për sigurimin fizik, mbrojtjen e jetës dhe të shëndetit të shtetasve, vendas dhe të huaj. E njëjta situatë është edhe me shoqërinë Kevin Construction SHPK, e cila ka qenë në pronësi të Safet Gjicit dhe po në prill të vitit 2014, i është dhuruar vëllai të tij Lavdrim Gjici. Përmes kësaj shoqërie janë përfituar miliarda prokurime publike, veçanërisht tenderat e rindërtimit nga Tërmeti, ku është klasifikuar si kontraktori që ka përfituar gati 7% të vlerës totale të kontraktuar për rindërtim nga Tërmeti, me një vlerë prej 47.2 miliard lekë. Së fundmi shoqëria Eurogjici SHPK është klasifikuar fituese tenderit të OSSH Kukës me objekt ruajtja dhe shoqërimi vlerave monetare për njësinë e koordinimit Kukës, FSHU SHA dhe OSHE Group SHA me fond limit 94.2 milion lek dhe vlerë kontrate 94 milion lek, për asa 100% e vlerës së fondit limit. Ky tender është zhvilluar në fiktivitet të plot, në mungesë të garës dhe konkurrencës. Kjo pasi në tender ka hyrë edhe shoqëria Toni Security SHPK, e cila është shoqëri e kontrolluar po nga Safet Gjici dhe familjarët e tij. Kjo pasi, bazuar në të dhënat e ekstraktit të qendrës kombëtare të regjistrimit, shoqëria Toni Security SHPK ka qenë në pronësi të shtetasit Nazmi Kurti, dhjeri Safet Gjicit, i cili ka ndëruar jetë në vitin 2023, dhe si trashëgimtar e radhës së parë, shoqëria i ka kaluar në masën 25% shtetases Manjola Gjici Kurti, bashkëshortes së Safet Gjicit, si dhe administratori shoqërisë nga gushti i vitit 2023, rezulton të jetë shtetasi e Ronaldo Gjici, djali i ish-kryetarit të bashkisë Kukës. Ndërkohë që nga viti 2015, adresa e-mailit të shoqërisë në qendrën kombëtare të biznesit është financa@gmail.com, pra Gjici ka pasur kontroll të plot edhe mbi këtë shoqëri. Pra në tenderin që po denoncojmë sot, i bie që në garë ka hyrë Gjici dhe Gjici dhe ka fituar po Gjici. Në lidhje me këtë super skandal, autoriteti konkurencës duhet kishte marrë masa, pasi e njëjta skem është përdorur nga këtë kompani për përfitimin e tenderave ndër vite.